غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. فلنرويم اللهم تبارك وتعالى يدرغم الصلابات ذا شم سلام متداشر التون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروار ذا شم ترسبكتوار شكوس potakuhemi me serialin e radhës në kuadër të serialeve tona ku po flasim për duan dhe istikfarin. Seriali i radhës ka të bëjë me një çështje shumë të rëndësishme. Fjala është për çështjen e halalit. Andaj e kemi titulluar këtë porosi të këtij seriali sot Allahu është i mirë, andaj e pranon vetëm të mirën. Është obligim i pa kontestueshëm për çdo musliman që çdo musliman të bëjë përpjekje të ndjek rrugën e halalit dhe pasurinë të cilën e fiton atë të e fitoj në mënyrë të lejuar, në mënyrë legjitime, respektivisht halal. Të mos ushqehet vetëm me gjërat të halalit dhe në shtëpinë e tij të mos lejoj fut vetëm se gjërat të lejuara dhe halal. Për fat të keq, koha jon, bota jon në të cilën ne jetojmë, sot njerëzit pak e çojnë kokën rreth gjërave të lejuara halal dhe gjërave të ndaluara haram. Mirë po, si kur e thash që në fillim të emisionit, të kësaj porosie, se është obligim i pa kontestueshëm për çdo musliman që ai të bëj përpjekje të e fitoj pasurinë në mënyrë të halal, të ushqehet me halal dhe të mos fut në shtëpinë e tij vetëm se atë e cila është halal. Porositë e pejgamberit alayhisalatu wassalam, të cilat na porositin, na inkurajojnë për një gjë të tillë janë të shumta. Milionit përmendi disa prej haditheve të pejgamberit alayhisalam. Thot Rasulullah alayhisalatu wassalam: "Yati 'ala an-nasi zamanun ma yubali ar-rajulu min ayna asaba al-mala min halalin am haram." Thot pejgamberi alayhisalam në hadithin që sinë transmeton Imam Buhariu, thot do të vjen një kohë ku njerëzit nuk do ta çojnë kokën fare se si e fitojnë pasurinë, apo e fitojnë halal apo e fitojnë haram. Për fat keq, kjo dukuri dhe kjo mentalitet pothuajse është në mas të madhe prezent edhe në kohën tonë dhe në vendin tonë. Një hadith tjetër pejgamberi alayhisalatu wassalam për rëndësinë që ka halali dhe harami në jetën e muslimanit thotë: "La tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyama min 'indi rabbih hatta yus'al an khamsin." Thotë çdo njeri nuk do të mund ta bëjë një hap para vorit ti pasi të ngritet nesër prej varit dhe do të pyetet prej Zotit ti për 5 gjëra. Njëra prej 5 gjërave që do të pyetet çdo njeri prej neve prej Zotit ton është: "Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu." Çdo njeri prej neve do të pyetet pasurinë si e kemi fitu dhe si e kemi harxhu. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhiselam thotë: "El halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa baynahuma umurun mutashabihat aw mushtabihat." Thot pejgamberi alayhiselam, halali është i qartë, gjërat e lejuara janë të qarta, edhe ato të ndaluara janë të qarta, ndërsa mes tyre ka gjëra të ndaluara. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhiselatu wassalam thot: "Eyuha an-nasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Thumma dhakara ar-rajulu yutilu as-safara ash'atha aghbara bima يمد يده إلى السماء يا ربي يا ربي
ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لك له. Kjo hadith është madhështor. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, o ju njerëz, Allahu është i mirë dhe se e pranon vetëm të mirën, vetëm ajo e cila është vepër e mirë. Pastaj pejgamberi alayhi salam përmendi një njeri i cili është në udhëtimin e tij i lodhur, i pluhrosur, i kishte ngritur duart e tij dhe thonte: "O Zotim, o Zotim, kërkon të ti përgjigjet Allahu në atë udhëtim i cili e kishte humbur edhe mjetin e udhëtimit, e i kishte humbur edhe ushqimin edhe ujin dhe ishte duke u ballafaquar me vdekjen dhe kërkonte që Allahu ti përgjigjet që t'ja jap shpëtimin." Pejgamberi tha: "Ushqimi i tij ishte haram. Pijet e tija ishin haram, robat e tija ishin haram, ishte ushqime haram." Nga Allahu t'ja përmej lutje në këti njëri ju. Dënë thot, harami është një element i cili bën një penges serioze mes lutjes robit dhe pranimit të kësaj lutje prej Allahu të baraka wa ta'ala. Po ashtu kemi edhe porosi tjera të cilat në vetëdisojnë në këtë aspekt. Thot Ebu Hurajra radiallahu anhu, li en yaj'ala ahadukum fi fihihi turaban khairun min an yaj'ala fi fihihi harama. Thot Ebu Hurajra, më mirë për ju është që ndokush në gojën e tij ta mbush me dhe se sa me haram. Më e lehtë te Allahu është që gojën më mbush me dhe, me balt, se sa më mbush gojën me haram. Allahu na rujt. Transmetohet nga Yusuf ibn Asbat, Allahu më shërof, thot, një djalë i ri i cili e adhuron Allahun dhe bën ibadet, kur vjen shejtani te ky njeri i thot bashkëpunëtorëve të tij, shejtani: "Shiqeni këtë djalë të ri i cili po i lutet Allahut dhe po adhuron Allahun, shiqeni ushqimin e tij, a e ka halal apo e ka haram? Nëse e ka ushqimin halal, atëherë ngacmojeni. Nëse e ka ushqimin haram, mos e ngacmoni, lërëni let falet sa jesh duke u falur kot, vetëm lodhët edhe lodhët, ndërsa Allahu nuk e pranon ibadetin e ti." Këto janë argumentet mjaftushme që ne të vetëdisohemi, që të qëndrojmë sa më largë prej haramit dhe të jemi të kujdesshëm për balë halalit. Allahu na mundësof që kemi gjithëherë afer gjërave të lejuara, që të punojmë gjithmonë punë të mira dhe të jemi sa më larg prej punëve të ndaluara dhe prej gjërave të haramit. Allahu din më së miri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.